Duke nisur nga data 1 qershor në Poliklinikën e Qytetit të Shkodrës nuk do të ofrohet më asnjë shërbim pasi godina i nënshtrohet rikonstruksionit. Drejtori i Poliklinikës së Gjirlezhës bëri me dije për media se shërbimet do të merren pranë Spitalit Rajonal të Shkodrës. Poliklinika do të përfshihet në fazën e rikonstruksionit, është një investim i qeverisë shqiptare dhe rikonstruksioni do të zgjat 6 muaj dhe rikonstruksioni fillon me datën 1 qershor. Dhe qysh për kësaj datë, pra datës 1 qershor të vitit 2023, vizitat e specialitetit të poliklinikës do të bëhen në pranë Spitalit Rajonal Shkodër. Aty do të jetë një departament i veçantë ku të gjithë specialitetet, siç jemi këtu në poliklinikë, do të jenë të grupuara në një repart në Spitalin Civil të Shkodrës dhe pacientët do të vinë dhe do të marrin shërbimin për çdo specialitet. Rikonstruksioni do të zgjasë 6 muaj dhe krahas ambienteve të reja do të ketë edhe pajisje që do të vihen në funksion për pacientët. Është një rikonstruksion i plot, një investim i madh dhe është pak që ky investim merr në Shkodër për gjithsesi në rritjen e cilësisë së shërbimit, pra do të ketë një rikonstruksion të ambienteve të poliklinikës, po është një fond i veçantë edhe për blerje aparaturash dhe mjete të ndryshme që na shërbejnë në diagnostikimin e smundjeve të ndryshme në specialitetet të ndryshme. Shërbimet nga ana e qytetarëve do të merren një lloj pa asnjë neglizhencë, tha Lezha. Një repart i është dedikuar pacientëve për vizita ambulatore që më herët janë marrë në poliklinik, ndaj qytetarët do të orientohen në mënyrë që të mos krijohen rradhë dhe kaos në dyert e Spitalit Rajonal të Shkodrës. Projekti për rikonstruksionin e poliklinikës është prezantuar më herët nga Ministria e Shëndetësisë dhe Kryeministri Rama dhe do të kushtojë mbi 11.6 milion lekë të reja.